Pune, thash, më në fillim, kisha pas dëshirë se me qenë viktime e fundit, vlov janë. Dhe Kosova e janë, do zhvillohet ashtu si kena mendu, të gjithë neve. Së më gjithë plët slajda, që s'kom ditë që ka pas në to, po masë që i kom skenu, i kom kuptu. Ato pëse që kjo është një fotografi që... Bile bashkë kujtuot të patë buashtu me timer. Êshtë mm. Su pat nejtë atë një 10 minuta, deri sa patë bo ato gati, edhe si rezultat patë dalë që kjo. E është njëna për fotografieve ma të rolla që i kena kujna bashkë. Unë shumë i shoqënueshëm si tip, edhe unë tepër i hapun. Unë hala befasona për krejt ato që ka i ka ndodhë. Po... Vazhdimisht me punë, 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 punë. Deri sa atë ditë edhe atë natë thash, bëllë në thash mo qatë kohën e funit, e vrejsha, e kom lexuar fytyrë që s'është i kënaqur me dosjene. Në atë kohë, viti 2000 ka qenë shumë larë për gjithë ne, kemi mendu që po e bëjmë Prishtinën për tënë kohën. Recepi ka qenë nismëtar, ka qenë autor, ka qenë motori i planit. Dhe atë plan të përgjithshëm urbanistik e kishte strehuar gjatë luftës që të kemi për nevojat e paqës. Se dhe një arhitekt i mirë, vjen me ditë nëse do një objekt madh, me projektu, me realizu, me ndërtu, vjen me ditë çka ka ndërtu. Të gjitha ata që e sulmojnë qytetin duhet të kuptojnë se qyteti do t'u hakmerret një ditë. Ky është një nga situatet e Agjës që gjeta në gjurmimin të emrat të tij. Agja Imre Gjepi ishte arkitekt dhe urbanist. Ai u vra 11 shtator të vitit 2000 në Prishtinë.